Përgjatë krejt kësaj periudhe kohore që ti veç je si nënkryetar i kësaj komune, po besoj që ke pas kontakte edhe me qytetarët edhe pak a shumë mundemi me vrejtë se apo na dojnë, apo jemi të pranushëm për ta, apo jo të papranushëm. Qysh ka qenë që kjo ndjesia ose komentet e qytetarëve ose qysh ata e kanë marrë, e kanë pranu që është një nënkryetar shqiptar në atë komunë? Gjatë ditëve të punës, po edhe fundjavës, unë marrë shumicën e rasteve komente pozitive. Po normalisht të komente pozitive s'kishin orë nëse nuk kishin pasë sukses unë bashkë me stafin në realizimin e atyne premtimeve që i këmë dhonë ma herë. Konsideraj që dikon deri tash për 2 vite e gjysmë, sa u bënë si nënkryetar që jam, e janë realizuar rrëth 70-80% të zotimeve apo premtimeve që i kam dhëmë. Dhe ato më krucialet, të zëmë autobusin e linjes Prishtin, Graçanic, Kishnic, që ka qenë një prej kërkesa më të mëdha, është realizu në bashkëpunim me komunën e Prishtinës. Pastaj infrastruktura, mund të them lirisht që është aktualisht koinvestim të jashtëzakonshëm, tash fundin të mërkurën, në shkrujtëm edhe një marveshje të rejme Ministrinë Infrastrukturës, në vlerë prej ofër 750.000 euro, shtu që konsideroj që pjesën më të madhe të premtimeve i kam realizu, dhe tash për fund këtë një vete gjysmë në mbetet ato tjerat, ti qojmë dhe në fund të mos ndalemi, sëpse së mundem me tash më nalë me thoni kemi përfundu në pi gjysën edhe mirë, vetë knaqemi, me vazhdo dhe tjerat, kanë mbetet edhe disa punë. Cilat janë disa prej kërkesave më të shpeshta që kanë qytetarët e kësaj komune? Po e përmend, autobusi, ajo është ka përfundu, pastaj infrastruktura dhe ajo ka përfundu, kanalizimet e këto ndryqime në pjesën më të madhe, në pjesët më të madhe ka përfundu, pastaj objektet kulturore, objekte, kërkesa për objekte fetare, gjitha këto një farë mënyre i kam qenë në drejtim që pritet të përfundojnë deri në fund të mandatit. Pastaj ka kërkesa edhe të tjera të ndryshme për vendbanim, kështu për vendbanim, për shtëpi apo edhe diçka tjetër për punësim, gjithsesi, kjo është një prej kërkesa më të mëdha, që është për punësim. Fatkeqësisht për punësim kemi ende punë për të bërë, mendoj që këtu duhet punojmë pak më shumë që të rinjt atje të punësohen dhe të kenë një jetë më të mirë dhe të kenë një motiv shtesë për të mos e lëshu vendin.